Hajive, mirë se vini në këtë edicion informativ, ju njohë fillimisht me titujt kryesor të ti. Dosja e 500 faqe e SPAK për partizanin ka zhveshur se liberishën nga imazhi i këtij pastor ku zbulon se llogaria bankare e tij ishte çifti maltezi. Jamarbër dhe Argita fituan gati 6 milion euro me privatizimin dhe një pjesë të tyre ja kthyen Sali dhe Liri Berishës në pagesa milionshe fondacionit dhe shpenzimeve të ish kryeministrit. Socialistët nuk dorëzuan në kushtetuese mandatin e Gjatshkës dhe ky vendim politik u lexua me shqetësim nga SHBA dhe Bashkimi Evropian, që i bëjnë thirrje institucioneve të respektojnë vendimet e gjykatave, për çështjen ku vendi pret opinionin e Venecias. Marrja e Sali Berishës i pandehur intensifikoi sulmet e militantëve që protestuan tek Bashkia e Tiranës, eskalon në fjalim sekretari Ilir Metës në hetim nga SPAK, duke sulmuar Dumanin, pse guxoi të thërras para drejtësisë ish kryeministrit. Ndërtuesi dërgua në kushtetuese çmimet e reja të referencës me argumentin se i rritet kosto dhe ulen fitimet për ta. Në seancën e parë shurtuese, qeveria tha se 90% e ndërtimeve shiten sa çmimi i referencës për të shmangur taksat dhe akuzoi ndërtuesit se mbajnë stok pronat për t'i shitur kur të rriten çmimet. Bregdeti shqiptar po të rejsh të huajt jo vetëm për pushime, por edhe për investime. Pjesa më e madhe pronave të shitura në 6 mujorin e partë të vitit ishi në Durrës, Vlore, Sarand, ku një pronë është shitur dyer më shpejt se në Tiranë. Prokurorët e përgjithshëm në 42 shtete amerikane i kanë kërkuar Kongresit etiketimin e rrjeteve sociale si të rrezikshme. Nisma erdhi pas deklaratës së kirurgut të njohur të rrjeteve sociale, po përkeqësojnë shëndetin mendor të rinjve. Komisioni i Disiplinës dhe Etikës në FSHF gjobiti 4 klube të Superligës për sjellje të gabuar të tifozëve, ndërsa paralajmërohet klubi futbollit Skënderbeu të shlyej pagat e prapambetura të ish lojtarëve.